Recitali violinistit Eugen Gargiola me tëftuar special Emiliano Paterlini, pianist italian dhe violoncellistja Clara Bregu. Rrugëtimi muzikës nga Johann Sebastian Bach deri tek stilet kontemporane, duke përfshirë muzikën jazz dhe kompozime origjinale të violinistit Eugen Gargiola. Jeni të mirëpritur më 21 mars, ditën e martë, ora 18:00 tek auditori i shkollës Pjetër Mëshkalla. Mbështesin recitalin Ana Tours Company, Ana Foundation, Icomnet Call Center, Konat Shkodër Dervish Beg. Partner mediatik Antena Televizion.